Mirë, jemi sërish të bashkë në studio, do flasim për politikë. 11 Korriku është data ku do mbahet protesta radhës së opozitës, por këtë herë përballë kryeministrisë. Berisha do të flasë mbështetësve të tij, edhe pse virtualisht, por me takimin e kryetarit zyrtar tani më të Partisë Demokratike, kjo e fundit edhe me vendim gjykate. Kjo është protesta 2 që Partia Demokratike zhvillon, organizon në bulevardin Dëshmorët e Kombit këtë vit, por vjen në një kohë ku prej 6 muajsh ka protesta poshtë banesës Berishës nga 10 militantë demokrat. Ndërtimin, bisedën sot e ndërtojmë me zotin Luciano Boçi, cili është nën kryetar i Partisë Demokratike. Zoti Boçi, mirëmëngjes. Përshëndesim. Mirëmëngjes edhe unë. Zoti Boçi, ka kaq shumë çështje, skandale që duhen folur në shumë hapësira televizive, diskuton prej kohësh, marshkas ndu nga inceneratorët, çështja 5D e shumë të tjera, por përballë gjithë këtyre që po ndodhin, Partia Demokratike merr një vendim për të organizuar një protestë mbarkombëtare me 11 korrik. Tani, që të japim dhe një linjë bisedës, për çfarë tani? Çfarë doni të arrini, edhe mbi të gjitha, mos ndoshta qëllimi kryesor i kësaj proteste është që ju të tregoni që po rifuqizoni? Së pari, përgjithim situatën ike me denotisë demokratike, sepse ju thatë që korupcioni është i përrat janë këtu një, por duhet kujtojmë që denotisë kryesore e këtyre aferë është Partia Demokratike. Dhe në protestat janë zhvilluar 20 shkurt tek rrugica e Presës, por edhe tek Bashkia e Tiranës. Dhe atje do të vazhdojnë deri në marrjen e një vendimi nga SPAK-u në raport me korrupsionin 5D, por jo vetëm atë, në raport edhe me korrupsionin për inceneratorin e Tiranës. Protesta e datës 11, krahas qenurit një akt i fort bashkimi Partisë Demokratike pas vendimit të katës apelit, shembi pengesën e komunikimit midis demokratëve, ka dhe kesa politike të rëndësishme që lidhet me situatën që ju parashtruat. Së pari, ajo që kërkojmë është dhënia lirie liderit të Partisë Demokratike, drejtuesit, saj kryetarit të PD-s Sali Berishës. Pasi ndaj ti, kemi hetim politik pa akuza dhe mbajtja e ti në arrest është arrestimi i kryetarit të opozitës. Por jo vetëm zoti Berisha është goditur politikisht, por gjithë zinxhiri opozitar, drejtues politik është në një situatë tillë dhe asgjë sepse rastit është një përdorim politik i SPAK-ut pikërisht nga majoranca. E kërkesa tjetër, duke qenë se jemi disa muaj para zgjedhjeve politike, është krijimi i qeverisë teknike. Dhe për krijimin e saj ka dy rrugë, dy mënyra. Është trysnia që ushtron qytetari, që ushtron opozita, që ushtron Partia Demokratike, me qëllim që kjo qeverisje të përhiqet dhe t'i hapë rrugë një qeverie teknike për të realizuar atë që kërkohet vazhdimisht në politikë, zgjedhjet lira dhe të ndershme, dhe rruga tjetër është saksionin qeverisë teknike 3 muaj para zgjedhjeve politike në kodin zgjedhor, meqense i dialogut është i ngritur dhe synon ndryshimet e duhura në kodin zgjedhor me qëllim që të realizohen zgjedhjet e duhura. Pra ky do jetë ultimatumi që do i vendosni ju majorancës me 11 korrik, lirimin urgjent të Berishës nga masa arrestit në shtëpi. Dhe njëherë, mos e trajtojmë këtë lloj fjalie, do të thënë që ka brenda disa konotacione. Lirimi urgjent është heqja dorë nga sulmet politike dhe sigurisht lirimi. Na jep më një herë të kuptojmë, nëse është kështu, na jep më një herë të kuptojmë që Berisha po përdor Partinë Demokratike për interesa personale, ku paktën nga ajo çfarë ju keni thënë nuk ka qenë asnjëherë kështu. Tani të dalim tek pjesa e parë që si kërkohet lirimi, a ka një proces politik. Përderisa zoti Berisha është një hetim të tezgjatur dhe pa fakte dhe pa argumenta, pa akuzë, ai gjendet i arrestuar, unë nuk besoj që një njeri që ka njohje minimale juridike të përputh këtë lloj situate dhe të mos dalë në konkluzionin
që këtu nuk ka veprim juridik ndaj një shkelje ligjore, por ka një sulm të hapur politik. Sepse ka kaluar kaq kohë dhe do kishin dalë fakte, do kishin dalë dokumenta, cilat do vërtetonin në hetimin, sepse nuk ka as akuzë, vërtetohet akuza në fakt, nuk vërtetohet hetimi. Hetimi përfundon në një akuzë. Por kur kjo nuk ndodh, kur dhe afatet kanë përfunduar, dje ka përfunduar dhe afati maksimal i zgjatjes së parë që kishte kërkuar SPAK-u, atëherë duhet të konkludohet në drejtësi, në dhënie drejtësi. Ajo që kërkojmë ne është dhënie drejtësi. Çdo protestë kërkon drejtësi, edhe protesta para Bashkisë Tiranës, edhe protesta tek Rruga e Shpresës dhe protesta e 11 Korrikut. Pra ne kërkojmë drejtësi. Kjo është kërkojmë urgjentisht drejtësi. Në këtë rast të konkret të lidhur me kryetarin e Partisë Demokratike, zotin Sali Berisha. Tani kjo e përdorimit personal ka marrë lloj, do të thoni, interpretimi jo drejt, sepse ndarjen e çështjes personale zoti Berisha ka bërë shumë qartë kur shpall në ngrada dhe ka thënë që është një çështje personale e imja dhe ka ndjekur rrugën gjyqësore, rrugën e kërkimit drejtësisë, jo rrugën e lobimit. Ndërsa çështja e burgosjes politike të zotit Sali Berisha, se janë të ndara këto çështje, nuk është çështje e Sali Berishës. Është çështje e opozitës, sepse burgosja e liderit është një nga mënyrat për ta demoluar, shkatruar opozitën, për ta eliminuar. Një ishte rruga juridike, nuk funksionoi, u mbajt e tendosur 2 vite e 4 muaj, por në fund vajti haka tek i zoti, sot vazhdohet me rrugën tjetër për të burgosur pikërisht, për të mbajtur të izoluar kryetarin e Partisë Demokratike, kryetarin e opozitës, i cili drejton fushatën elektorale të forcave opozitare, dhe kjo dihet, kjo është përmbur. Prandaj, kjo betejë nuk është personale Sali Berishës, kjo është betejë Partisë Demokratike, dhe mos të nështrohemi nga amnezia. Besoj se publiku nuk e ka harruar që vitin e parë, madje Fatos Nano, ish drejtuesi PS-s, u dënua me vendim gjykate të formës prerë, dhe kur vjen puna, e gjithë struktura politike kërkonte sigurisht në bazë kërkesës politike të saj liri për drejtuesin e saj. Nuk e zëvendësuan kur, organizuan atë që organizuan në 97-ën dhe realizuan atë që donin. Kurse sot unë çuditem se bëhet kaq zhurmë dhe krijen kaq shumë pikpyetje kur situata është fare e qartë. Kjo është burgosje politike dhe burgosje e cila duhet marrë fund me qëllim që SPAK-u të hedhim hapat e para në një realitet që gjithë e duam që të ndërtojmë në demokraci funksionale. Unë e di shumë mirë që terma drejtësi janë impresionues, drejtësi e reja akoma më impresionues, por kur nuk ka përputhje me argumenta, me faktet, me akuzat, dhe çfarë lloj drejtësie është kjo, përveç se është një goditje politike e modeleve që ne jemi para viteve 90 dhe që vazhdojnë, janë rimarë dhe funksionojnë sot në realitetin politik për të goditur pikërisht opozitë. Gjartë, zotë Bushi, në fakt, marja e vullës është një hap pozitiv për të djathën dhe parë nga qeveritarët si një periudhë mbjetese për ju, por parë nga simpatizantët dhe jo vetëm të së djathës si një periudhë rifugjizimi. Çfarë mund të themi, ju ka rikthyer besimin tek drejtësia marja e vullës dhe pyetja ime e dytë është kjo periudhë e duhur për të bërë një protestë duke ditur që jemi në një periudhë vere ku shumë kush, familjet shqiptare, ata që jetojnë në Tiranë mund të larguar dhe nga Tirana për shkak të pushimeve verore. Fatkeqësia e realitetit tonë politik është që ne pranojmë me shumë ftohtësi termin mbijetesa e opozitës, ndërkohë që opozita është elementi kyç i qenurit dhe të funksionimit të një sistemi demokratik, sepse krijon balancën. Por mirimi ynë demokratik dhe politik ka arritur deri këtu sa në prajzë jetëve të flasim për mbijetesë. Po, dhe unë jam dakord me këtë, po kam mbijetuar ndaj këtyre përpjekjeve për eliminim, qofshin ton rrugë juridike, qofshin në rrugë goditjes liderit, apo të formave dhe mënyrave tjera. Është një kthim i së drejtës tek Partia Demokratike, po është i së drejtës, por që zbuloj të gjithë skandalin që parapriu të gjithë të
sakt të madhe të dhënjes së të drejtës së simbole dhe flamurit Partisë Demokratike. Sepse kjo dhënje e kësaj drejte rrëzon totalisht poshtë zgjedhjet lokale dhe çdo veprim politik të ndërmarrë më parë. Nuk flet kush, ne nuk po kërkojmë t'i kthejmë diktaturës, por po vërtetojmë faktin se çfarë ka ndodhur. Dhe u vërtetua që nuk ishte fare nevojë për proces gjyqësor, sepse ndryshimet statutore të një partie kryen nga organet të parashikuara në statutin e saj dhe regjistrohen më pas në gjykat, gjë që pri kuvendi i datës 11 dhe nuk ishte nevojë fare të pranohesh një hyjmim ka kush tjetër dhe të zgjaste proces gjyqësor i shtyrë dhe i mbajtur pesu që ka ndërhyrje politike. Çështja e protestës. Protestat bëhen janë revolta që nuk parashikojnë as kompetat publike dhe as element të tjerë dytësor. I pyetja është që ka nevoj vendi për protest. Po, ka nevoj, jo nga fjalet e tina, ka fjalet e juaja, parashtruese. Për thërë juaja, si media, si gazetarë, mirë, të tonin në gjdo moment që situata, se edhe media e ka për një gjithë tjilë, dhe kjo është e vërtet, situata është katastrofike, Shqipëri sundon korupcioni, nuk ka siguri shëndetësore, do një aferën e onkologjikut, nuk ka siguri arsimore, do një rendit në Shqipëris, për arsimin para universitar apo universitar, nuk ka siguri jetën dhe nuk ka asnjë lloj sigurie. Atëherë, pse nuk duhet të ketë protestë, pse nuk duhet të revoltohen, sepse kjo pasiguri dhe e gjithë kjo situatë popullore në Shqipëri kërkon dhe zgjidhet me një ndryshim fort politik, me rotacion politik, sepse është politika ato që jep marshet e reja për shoqërie kur ajo ndryshon dhe kjo domosdoshmëri qonë forës politike të njëzimin e protestat. Dhe kjo është logike, sepse protestat nuk janë mekanizma artificial që imponohen nga partitë politike qytetarit, por vinë si kërkesë e qytetarit dhe formalizohen kërkesë partisë politike. Ku është shoqëria si pyetje që ka kohë, qëndronë në atmosferët e realitetit social në Shqipëri, nuk ka shoqëri civile, kapur organizatat janë pishta zgjatuese të ekzekutivit dhe bëjnë madje dhe politika qeverisë. Dhe këtu i bie barë, bie të tyra pikërisht opozitës të organizoj protestën për të nxjerrë në pa pikërisht zemërimin qytetarë. Dhe fare mos na thoni që ato që janë shesh, janë demokratë, janë militantë, janë qytetarë. Dhe demokratët dhe militantët dhe të tjerët janë qytetarë që vuajnë kurrizin e tyre pasojat e asaj keqëqërisje që del edhe nga parashtrimet e mia dhe nga parashtrimet e gjithëve në zbashku. Zoti Boçi, një situatë e cila ka një kurbë lineare në qoftë se ndalemi edhe tek protesta e parafundit, ajo e 20 shkurtit, protest kombëtare. Çfarë do ketë 11 korriku ndryshe nga 20 shkurtit? Se po njëjta situatë politike ka qënë edhe me 20 shkurt, por ngjarjet thjesht kanë vijuar të bëhen publike me qënë se përmëndët edhe onkologjikun apo një situatë të ngjashme me këtët fundit. E di që ju keni një projekt rezoluta një të miratuar për bashkimin e Partisë Demokratike dhe në qoftë se e analizojnë praktikisht i bje që pritshmërit janë për një masivizim të numrave. Protestat nuk janë linare, nuk i tasojnë me të tjetërën. Jo protestat linare, nuk thash protestat linare, thash situata politike në vend është linare. Dhe më thënë, korupcioni vion, një gjarjet thjesht vion bënë publike, por nga 20 shkurti dhe 11 korriku, qëfar do ketë ndryshe, po the? Atëhere, ta argumentojnë më shumë linare në kulmin e korupcionin, sepse linare është një gjithë qështë. Po, të duhet transmituar si kjeci, pra dhe unë do thoja as pak linare, sepse nga 20 shkurti dhe i momenti që po flasim, kanë shpërthyer skandale shumëta dhe janë zbuluar afera nga më pa imaginuarat sferën edhe të vetë korupcioni, dhe vetë korupcioni është çuditur me korupcionin e qeverisë Rama. Dhe këtu kërkesa nga 20 shkurti në 11 korrik është rritur ndjeshëm, pra duhet shprehur. Kjo mos dakordsi qytetare me situatën që kalojmë dhe mos dakordsi qytetare me situatën në raport edhe me kritikë që janë dhënë opozitës.
Dhe këtu është ndryshimi thelbësor, është baza e nisjes. Vitet shkurti është edhe një dimension historik, po jo, sepse përkujtonte rrëzimin e bustit të Verozhës, rrëzimin e një regjimi në asociacion me regjimin e sotëm, kërkohesh një protest, vitesh edhe me situatën ekonomike dhe sociale shqiptare. Ndërsa sot protesta është më ulëritse, sepse jemi dhe në prag të zgjedhjeve, jemi dhe në prag të ndryshimeve të mëdha që duhet sigurojnë zgjedhje lira të ndershme, që nuk ndërmerren nga qeveria, dhe që është një kërkesë e domosdoshme, pra ka një kërkesë për rotacion politik, cila duhet realizohet në sistemet lira të ndershme. Rama ka dëshmuar nuk e kursen krimin e organizuar për të grabitur zgjedhjet, nuk e kursen administratën e organizuar për të grabitur zgjedhjet, nuk e kursen policin, madje ka futur edhe skalione të shërbimit duke goditur edhe rënd të sikritë kombëtare. Dhe protestat janë elementet kryesore me cilat opozita komunikon me publikun edhe energjizon edhe veprimtarin dhe sigurisht ju e thatë në fillim të forcën e vetë në mbështetjen që ajo ka dhe imponon ndryshimin dhe për cilë këte në të gjithë është ose vdes protesta atë opozita nuk ekziston sepse opozita këto ka me debatin parlamentar debatin mediatik dhe organizimin e vetë si kurse e protestave me cilat realizon komunikimin me qytetarin, i tregon atij që po ka dëshirë për ndryshim, po ne do sjellim ndryshimin, ne jemi shpresa dhe duhet të ndërtojmë besim që është i domosdoshëm me qëllim që nesër qytetari në zgjedhje politike të japë mbështetjen dhe përkraj e tij. Dhe po që e fundit pyetje nga Naime, nisur sërish nga fjalët që thonë qeveritarët, duket sikur në pikpamjen e tyre, tensionet që krijohen nga ana juaj qoftë brenda parlamentit apo qoftë përballë kryeministrisë, janë të parsyeshme, janë pa një motiv të qartë. Por nga ana tjetër ne kemi të bëjmë një protestë kombëtare të thirrur të dytë nga ana juaj brenda këtij viti, e cila do të kumtoj tre arsye të cilat ju i keni përmendur dhe më parë. Do të kemi një protestë qytetare, sepse e dimi mjaft mirë që protestat janë në varësi dhe të thirrjes së kryetarit, dhe pse këtë herë do ketë një komunikim virtual. Për post thirrjes të brendshme që mund të ketë çdo qytetar në bazë të nevojave. Tani të marrësh për referencë argumentat nga pjesa e mungesës arsye, sepse arsyeja mungon tek qeverisja, këtë me konkludim nuk e kemi në politik. Unë nuk më duket e drejtë. Pra dilema kanë qetësinë e ty. Sigurisht e kanë për detyrë të shprehin opinionet të tua dekurajuese që ne s'kemi arsye, ndërkohë që arsyet janë atë që ju keni transmetuar dhe ne të vazhdojmë atë pjesë që te jeston me qëllim që të arrijmë ato qëllime që nuk janë kaq politike të më vetësishme për të thënë, por janë qëllime për kancin gjithve, të gjithve ne, të çdo lloj shtrese dhe çdo lloj individi që sot ka lidhur pikërisht me këtë vend. Ndërsa pjesa që është qytetare apo jo, unë argumentova, protesta është qytetare, sepse çdo individ është qytetar i cili gëzon drejtat e tij, sipërfaqësisht ka detyrimet, por kërkon dhe më shumë nga qeverisja, nga politika, me qëllim që realizojë ekzistencën e tij në një mirëqenie që e kanë për veten e tij dhe për familjen e tij. Në mendoj që protesta po jetë e madhe, sigurisht e krahasueshme me të shkurtin, mesazhet i ka qartë, nuk është një protestë që të përmbetë e vetme, po shoqërohet dhe me protestat të tjera, nuk është u kry dhe u po dhe u tha ale për ty, por ne duhet të arrijmë qëllimet që i kemi vënë vetes, shprehura në projekt rezolut, bashkimin e Partisë Demokratike, shprehura dhe në qëllimet e protestës, dhënia lirisë të liderit të opozitës, sikurse krijimi i një qeverie teknike që do të realizonte zgjedhjet lira dhe ndërsh qytetarët të shprehin lirishëm vullnetin e tij, pastaj tu po është vullnet që vendos se kush do marrë drejtim të ndit nesër. Në qoftë se zgjedhjet janë lira dhe nuk ka asnjë justifikim nga forcat politike për rezultatin zgjedhor. Zoti Boxhe, është në dorën tuaj rritja e presionit që të detyroni, e thënë kështu, kryeministrin Rama që të bjerë dakord për qeveri teknikën në zgjedhjet e ardhshme, duke marrë parasysh që me çfarë shohim nuk ka çfarë ndodh më shumë se çfarë ka ndodhur. Zoti Boxhe, faleminderit.
Faleminderit. Faleminderit për kohën tuaj. U bëftë më mirë për qytetarët. Kjo është ajo që ne duhet themi në këtë program përpos transmetimit të realitetit të gjithçka që ka ndodhur në këto ditë të fundit. Ndërkohë ne ju lëm takim sërish nesër në 7:05.